Apelia shpërson masën për gjyqtaren Mimoza Margjeka. Gjykata e posaçme e apelit ka rrëzuar shkallën e parë duke i rikthyer masën e sigurisë arrest shtëpie për gjyqtaren Mimoza Margjeka. Dy javë më parë shkalla e parë caktoi masën detyrim paraqitje për gjyqtaren, por apeli e rrëzoi atë duke ashpërsuar masën ndaj ish-gjyqtares së Korçës. Në arrest shtëpie është lënë dhe bashkëshorti i saj Arben Cara, të cilët akuzohen për korrupsion. Mësohet se seanca për masë ndaj tyre është zhvilluar me dyert të mbyllura. Bashkë me ta u arrestua dhe avokati dhe vllai Orion Balit, Skënder Damini dhe Nejton Bali, si edhe sekseri Claudio Zhilla. Margjeka akuzohet nga SPAK për korrupsion, pasi nga përgjimet e prokurorisë së posaçme rezultoi se Margjeka ka marrë 6.000 euro në këmbim të nxjerrjes së të burgosurit Orion Balit nga qelia kundrejt garancisë pasurore.